Qa po që ditni? Po shkak se rakia bjen që ditë. Unë pe gëzimi pina edhe më do lidhnim. Lidhnim jo për lëtë të gëzimit e konë, di që keni o burë. Po ja vdo besën, ku më ju mungu një ditë. Monin men që be thëmë. Një ditë nuk do t'jem me misi juve. Edhe ku më ju mungue. Pse ju, që që e koje në unë. Edhe dhimtat e mija s'guxoj mi thonë para gjikoni. O djem, kur të pin njeri, del pi kontrole, edhe ju e ngacmoni, edhe e bëni me kajt. Mu, ju veç mu, po të tonë qështu. Edhe, nëse di pse me bëni ka shumë tragjike, o burë. Ka njeri, kur ka dhimta njeri në shpirt, edhe në zemër, Kon, del pi kontrolle, i mungon dikush, familja i mungon, i mungon dikush ndoshta një person që e ka në zemër, njerëzit e mirë i mungojnë. Këto me TikTok jeni të njerëzit maca të zeza, do gjarnë jeni kështu, do me të vëca. Edhe po kënaqesh dikur pa msheni. Po ne falënderoj Zotin që unë jam mirë dhe ju thuni çfarë doni. S'kemi ça me bo, jeta vazhdon. Da shkoj, da mos shkoj. Ditën e mirë, qysh e kom lypë dhe kom gjetë. Kom desht me nejt me juve, ju më keni pru që ditë. Me pas konën e i meshëm, si kisha hinë të këto hiq, as kisha nejt me juve hiq. Po tash, po ka pos, s'kom ku shkoj. Deri në vdekjen time me juve jam. Kalofshit mirë me këtë video. Hajde! Më tranu po shërët.